E tani do të flasim për një festival tjetër, një festival të cilin e prezentuam edhe në hapje të emisionit sotëm. Bëhet fjalë për festivalin Mokra Fest, një festival i cili bën bashk shqiptar nga tre vende ndryshme të botës për të promovuar kështu bukurinë, traditën shqiptare kudo në botë. Kënaqësi e veçantë që detajet më të hollësishme rreth edicionit të tretë të Mokra Fest na jap vet organizatori i këtij festivali përmes një lidhje të drejtë për drejtë, zotri Artin Halili. Zotri Halili, nëse po më dëgjoni, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për festën. Atëherë, e thash edhe pak më parë, ky është viti i tretë që po realizohet një ngjarje kaq e rëndësishme kulturore. Na tregon si po shkojnë organizimi në tërësi, si shkuan këto ditë në mënyrë që dita kur do të organizohet ky festival të shkojë sa më mirë të jetë mundur. Jemi në ditët e fundit të organizimit të Mokra Fest, i cili këtë vit shkon edicion e tij të tretë, është një festival i ideuar dhe organizuar i mbështetur kryesisht nga pushteti vendor me qëllimin e vetëm që të promovojë sa më shumë zonat historike, kulturore, por mbi gjitha dhe traditën dhe mikpritjen e zonës së Mokrës, mbase për gjithë ata që në fakt nuk e njohin, por shikuesit tuaj të shumë të zona e Mokrës është një nga zonat të me historinë më të vjetër në Shqipëri, i cilësuar si ishpelioni që është në kohën e Ilirisë, me një histori 2500 vjeçare, pasi pikërisht në këtë zonë është vendosur edhe ishpelioni i vjetër, ku aty tashmë për disa vitesh janë zbuluar falës dërnimeve arkeologjike edhe varret monumentale të Shelcës, varret e mbretërve ilirë, ku janë të vendosur pikërisht në këtë zonë ku organizohet kjo fest. Dhe nisur nga fakti që zona e Mokrës në Pogradec, i cili vizitohet ka shumë edhe nga bashkëqytetarët ta në Kosovë, ka një histori, ka një kulturë, ka dhe një traditë të tillë mbi 2500 vjeçare, unë mendova që të organizonim një fest të tillë që ne të promovonim traditën, kulturën, historinë dhe monumentet e kulturës dhe natyrës mbi të gjitha, dhe si pjesë e Via Ignatia rrugës e cila përdore nga tregtarët që ishte në periudhën e perandorisë bizantine, ndërtuar pak a shumë shekullin e dytë, por më pas e rindërtuar në shekullin e 17, duke përbërë një aspekt mjaft të veçantë për këtë zonë, pasi nëpërmjet kësaj ure tregtarët kësaj periudhe kalonin nga zona e Mokrës, për shkuar më pas drejt Liçës, drejt Londës, dhe më pas duke qëndruar në Voskopoj, ku zhvilloi tregtia, në Korçë dhe më pas në Selanik. Pra pak a shumë, nëpërmjet kësaj feste, ne përveç se duam të promovojmë atë se çfarë këta banorë ofrojnë si zonë, si mikpritje, si traditë, si gatime tradicionale të zonës, ne duam më shumë të njohim shqiptarët brenda dhe jashtë vendit, pikërisht në këto monumente kulturore dhe natyre të cilat pak janë kaq të vjetra mbi të gjitha dhe me kaq shumë histori brenda tyre, dhe në fakt ja kemi arritur sepse çdo vit ne kemi pasur shumë njerëz të cilët kanë qenë të pranishëm. Njëri prej viti parë i organizimit të kësaj feste ka qenë në periudhën e pandemisë, sapo ishim hapur atëherë dhe njerëzit kishin etje për të testuar, për të kaluar gjithë ato situatë problematike që kishim. Ndërsa këtë vit, sipas të paktën të dhënave që ne kemi deri tani, sepse ende jemi në proces të organizimit, nesër është dita e fundit e punës që ne do të bëjmë dhe një tjetër hov për të dhënë atë dorë nga fundit të organizimit, do të ketë një pjesëmarrje besoj të konsiderueshme, dhe sipas të dhënave të mia dhe kontakteve që un kam pasur dhe me disa agjenci turistike, do të mirpresin diku tek 150 deri në 200 qytetarë nga Kosova, të cilët do të vinë posaçërisht për festën e Mokrës, por gjithashtu edhe për të qëndruar në fundjavë në Pogradec, sepse realisht Pogradec i fundjavave është mjaft i populluar nga qytetarët të cilët vinë nga Kosova, nëpërmjet agjencive turistike, dhe nga komunikimi më i fundit që un kam pasur me njërin prej drejtuesve të këtyre agjencive, fundjava do të sjellë të paktën 200 kosovarë, të cilët do t'i vendosim edhe tek Mokra Fest dhe më pas për shijuar edhe Pogradecin në Tiranë. Është bukur të dëgjosh një gjë të tillë, zotri Halili, por unë do doja që tani të flasim sa i përket edhe aktiviteteve, nga se përmendja edhe pakës më parë, do të ketë aktivitete të ndryshme në kuadër të kësaj feste. Le t'i përmendim disa nga ato. Patjetër, edhe këtë vit nuk do të mungojnë Mokra në Fest atë se çfarë përfaqëson zona e Mokrës. Ata kanë një traditë shumë të vjetër që ka të bëjë me dollin, burrat mokrar vitet më parë dollin me raki, e bënin me 101 shëndetën në rast të festash dhe gëzimash. Nuk e di shumë pak burra mund një sot që mund bëjnë një dolli me 101 shëndetë, se do të ishte pa mundur që të qëndronin në këmë, por më krasht dhe vjetër e kam bërë.
dhe nuk do të mungoj edhe ky episod në fest, ndërkohë do të ketë një panajir gatimesh bujqësore dhe blektorale, por dhe prodhime të artizanatit nga vetë banorët e zonës, se që do të shfaqen pikërisht në këtë festival. Do të ketë gjithashtu edhe një ekspozit e cila do të sjellë në vëmendje me disa prej fotove që shfaqen për herë të parë, do të sjellë në vëmendje disa foto të vjetra të urës, të golikut, por dhe të varreve të lira të selcës dhe të gjitha objekteve të gjetura në këtë zonë nga gërmimet e bërë arkeologjike. Një pjesë të tyre nuk janë shfaqur ndonjëherë dhe do të shfaqen pikërisht në këtë ekspozit, do të jetë në hyrje të festës. Do të ketë gjithashtu fakti që pranurës të golikut kalon dhe lumi skumbin, do të kemi edhe një organizim për sportën me adrenalin, me pak rafting, por gjithat atë që janë të avasionuar pas shëtikjeve me varkan në lumej, do të ketë mundësim për ta realizuar të qka të tilë, ndërko që nuk do të mungoj sigurisht dhe koncerti festiv me disa prej këngëtarëve më në zë të zonës të Mokrës, por dhe të Shqipërisë mesme, të cilët i kemi ftuar për të qenë pjesë e këtij programi. Gjithashtu, shumë e veçantë pjesë e programit artistik do të jetë edhe disa numra ose lojra tipologjike historike që do të realizohen nga ansambli Mokra, por dhe nga disa fëmijë me veshje popullore që kanë përgatitur disa koreografi dhe faktikisht ne të shtunën do të kemi edhe kosovar në festën e Mokrës. Kemi përgatitur dhe një valle kosovare që të bëhet kësaj çështje të tij. Zotëri Alili, unë dua që të ndalem pakës tek ekspozita që përmendët pakës më parë, një ekspozit e cila përmban fotografitë e cila do të shfaqen për herë të parë. Si keni arritë që t'i siguroni këto fotografi? Besoj keni përdorur arkivat ndryshme. Pa tjetër, kemi një bashkëpunim shumë të mirë me drejtorin e trashëgimisë kulturore dhe të turizmit në bashkinë e Pogradecit, i cili ndër të tjera është një kërkues dhe koleksionist shumë i mirë i arkivave të ndryshme dhe ka arritur të siguroj që në disa prej arkivave të Austrisë të zbuloj pikërisht këto foto të cilat i përkasin luftës së parë dhe luftës së dytë botërore. Prandaj tash që kanë qenë të pashfaqura më parë në bashkëpunim me profesorët të arkivit të Austrisë ka arritur që të siguroj këto foto në një cilësi maksimale dhe ne kemi arritur ta bindim që këtë herë ato të shfaqen për herë të parë një pjesë e tyre, jo të gjitha, por një pjesë e tyre të shfaqen për të parë në këtë ekspozitë. Janë foto të urës të golikut në luftën e dytë botërore, që i kanë shkrepur austriakët, gjithashtu ka disa foto të shkrepur edhe nga forcat franceze, ndërkohë që ka dhe disa foto shumë të vjetra të gërmimeve arkeologjike kur kanë nisur përpara shumë viteve në varret e lira të Selcës, në varret mbretërore, ku janë disa foto që shfaqen ende në punë sipër dhe varret ishin ende të pazbuluara, pra sot nëse njerëzit sot kanë mundësinë të shikojnë në formën e tyre përfundimtare këto varre, në fakt ato do të jenë fotot e para që janë bërë pikërisht në kohën kur ka nisur dhe ekspedita e gërmimeve në varret e lirë të Selcës, edhe pse aty ka edhe shumë punë për të bërë, sepse fakti që sot janë zbuluar vetëm varret, nuk është zbuluar ende qytetërimi. Qytetërimi i lirë i Selcës së poshtme, i cili pret të gërmohet vazhdimisht nga ana institutit arkeologjik dhe prandaj ne organizojmë dhe festa të tilla në mënyrë që jo vetëm të promovojmë, por në fund sa këtu rritim edhe presionin nga institucioneve shtetërore që të vazhdojnë punën e gërmimeve arkeologjike që të zbulohet e gjithë historia me të cilën përfaqësohet e gjithë zona e Mokrës dhe gjithë Pogradecit. Në kuadër të kësaj feste në Mokër do të ketë edhe performime muzikore nga artistë të mirë njohur. Le të përmendim disa nga ata, zotëri Alili. Do të ketë disa këngëtarë që janë të ftuar pikërisht në festë për të kënaqur shijet e atyre të cilët në fakt do të jenë pjesë e kësaj feste. Sigurisht faktin që është cilësuar si një festë popullore, kombëtare, do të ketë pjesë nga letëni këngët popullore të zonës së Mokrës, është ftuar Nertila Vreto, e cila është pak a shumë këngëtare mirë njohur në Shqipëri, por që pak a shumë është nga zona aty, me Daniel Mustafën, është i ftuar një tjetër këngëtar i zonës, Avdi Dushka, i cili performon në mënyrë të shkëlqyer muzikën popullore mokrare, por jo vetëm dhe të Shqipërisë mesme, por gjithashtu dhe disa grupe të tjera të cilët janë më të rinj në profesion, por që arrin të krijojnë një atmosferë shumë të bukur festive në raste të tilla, por unë vazhdoj të jem patriot i asaj që do të realizojnë grupet artistike folklorike si ansambli Mokra, ashtu dhe grupi i fëmijëve të shkollës 9-vjeçare në Pogradec Sat Minarovi,
të cilët kanë përgatitur disa kanë përgatitur një moment që nga ne quhen vllazdoret, ku do të ketë një performancë dasme kur vjen nusja, por gjithashtu do të ketë disa performanca të tjera të cilat do të realizohen prej tyre. Nuk do të mungojë edhe vallja dyshe. Vallja dyshe është një vallë që është mjaft karakteristike në zonën e Mokrës, kryesisht bëhet në për dasma, dhe kështu që do të nuk do të mungojë asgjë, nuk do të mungojë asnjë detaj që i përket pikërisht kësaj zone dhe ditë gjitha do të ketë shumë hapësirë këtë vit. Këtë vit e kaluar nuk kemi pasur shumë hapësirë në territor në vend, por këtë vit kemi gjetur një vend shumë hartë më të mirë ti. Shumë njerëz, por është shumë lehtë, është më i aksesueshëm nga ana e makinave, këmbësorëve apo njerëzve që mund të vinë në forma të ndryshme. Gjithashtu nuk do të mungojnë edhe guidat turistike të cilat unë harrova të përmend pak më lart. Do të kemi disa të rinj të cilët do të bëjnë të mundur guida turistike qoftë në urën e Kolikut, qoftë në varret e lirë të Celtës, qoftë në urën e Terziut. Por një pjesë e njerëzve që do të vinë në fest do të nisen nga zona e Çervenakës këtu mbi Pogradet për të ecur diku dhe 2 orë në këmbë për të mbritur pikërisht në vendin e festës. Zotëri Alili, unë të falenderoj shumë për kohën, për këta minuta që ndatë në mënyrë që të kuptojmë më shumë rreth festës në Mokër, por mbi gjitha për këto informacione që ndatë me ne dhe që na treguat sa i përket këtyre aktiviteteve dhe këtij programi kaq të pasur që do e veçojë akoma më shumë këtë festë atje. Unë falenderoj për gjithë kohën që më dhe dhe se lidhja e Skype-it nuk ishte aq mirë, por besoj që jam dëgjuar mirë tek ju, tek teleshikuesit tuaj të shumtë dhe ata të cilët në fakt janë duke na dëgjuar për herë të parë, i sugjeroj që këtë fundjavë të drejtohen Pogradecit. Është shumë e thjeshtë për ta gjetur edhe vendin, mjafton të klikojnë dyra e Golikut në Google Map dhe infrastruktura është shumë e mirë për të ardhur deri në vend. Do të kënaqemi dhe do të kalojmë shumë mirë. Kështu që të vini. Nuk dyshojmë. Faleminderit shumë edhe një herë. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Miqtë dashur, diskutuam bashkë me organizatorin e festivalit Mokra në Fest, Artin Halilin, ai na tregoi rreth aktiviteteve të shumta të cilat do të jenë pjesë e kësaj feste në Mokër, ku na përmendi edhe mosha të ndryshme të cilat mund ta gjejnë veten në këto aktivitete të shumta. Tani është koha që të shohim edhe një herë ofertat e miqve tan Aparis dhe më pas të transmetojmë edhe disa materiale të cilat ne i kemi planifikuar për ju. Jo.